Met het dreetlint pyydja, pse val gjanëmimi kaq të varfër? Mitru Shkuteli, tek proza Qetësi për para fortune, e shkruar gjatë viteve 30, na e shpjegon më së miri këtë gjë. Kur bëja ushtrin në Tiranë jashtë në kazermat e Ali Rizajt, ushqimet e ushtrisë i kish marrë përsipër një kompanjë hajdutësh apo si i themi ne, një zhang larosh e balosh. E në këtë zhang kish ministra, ish ministra, deputet si dhe tregtar të mëdhej që të gjithë ortak. Kaq do të marrësh ti nga fitimet? Kaq unë. Kaq do t'i japësh ti Lalës se Lalën e kishin në krye. Ushtrisi i shkruani në 10, edhe jepnin 1. Të tjerat në xhep. Ushqimet shkonin dorë më dorë, gjersa katandise i kokoshin një thelë. Zgrapnin që të gjithë. E fendilerët dhe belerët thoshin në si në kohën e turkut, malli i shtetit është mallë pa zotë, kush svjell është budala, kush i merë shtetit një lek, si kur i shkull një qime derrit. Të gjithë kishin ngritur nga 3-4 palë shtëpi në Tiranë të re e në të vjetrën, si dhe dyqanët të mëdha në mes të pazarit, dhe ca nga këto shtëpi e dyqane, ja kishin lëshuar me qëra po shtetit. A ma qërat madhe, që të lot të peleku i kokës. Shtetit ja vidhin paret, e shtetit ja jepnin po me qëra shtëpit. Ca burrat të tjerë, ministra, deputete më thetë thash, i vidhin paret në Shqipëri dhe i hedhin ato në Itali. Blejnë atje mal të patundur, që të kenë gjithmonë në shpatullat e ngrota e të rojnë me të ardhura. Një palë ka zaptuar kripër, një palë duanin. Italiani ka marrë gazin e sa të tjera. Ca burra kanë kaq shumë pare sa nuk din ç'të bëjnë. Hanë, pinë e u teprojnë. Lën gratë e fëmijët në shtëpi e shkojnë e shtrojnë aeng në Stambol Hotel, në tabakët apo në brak. U prish në mëndsh pas një ciganeje që ja thonë emri në Marije. Buqeta në manë kënga, Marije, moj Marije, jesi mushkë Italije. E qëfar nga kam betur nga Kuteli, Konica, apo dhe Noli? Përse në ata i sidhim në vëmëndje her pas here? Përse ata rinjallën vazhdimisht sot në kohën e medjave sociale? Sepse gjëndja kam betur po e njët, si për para 100 vitesh, edhe vëndyn vazhdojnë tjetë nën të njëtën frym kleptomanësh edhe koltukofagësh. Edhe pikërisht, kjo proze Kutelit shkruar gati 3 çerek shekulli më përpara, pasqyron realitetin e sotëm shqiptar.